dhe këshilla. Nuk dhurohen dhe nuk mbahen në shtëpi lule artificiale, sado që të jenë imitimi përsosur i luleve natyrale. Me pak përpjekje dhe fantazi, sidomos gjatë stinëve të nxehta, Letra e Gjergj Fishtës. Shkodër, 23 shtator 1939. Shkëlqësi. Mendoj se më i miri gjuhëtar i gjuhës shqipe në Evropë është profesor Norbert Jokli me këmbësi çifute, që para anshlusit ishte bibliotekari i Universitetit të Vjenës e profesor gjuhësie në thank you.
argumentues. Inteligjent, lind apo bëhesh? Në të vërtet, kjo është një pyetje së cilës nuk mund t'i përgjigjesh, sepse të dyja gjërat janë natyrisht shumë të rëndësishme. Bëhet fjalë për një lojë të ndërthurur dhe të vështirë për ta vlerësuar. Në fakt, inteligjent, lind dhe bëhesh. Dhe kjo përzierje mes kulturës dhe kromozomeve mund të ndryshoj në bazë të përvojave personale, si mjedisore, ashtu dhe genetike. Dihet se ka persona që kanë një talent të lindur më të theksuar se të tjerët, sepse kjo i takon një lloj strukture të veçantë të qarkut të tyre cerebral. Fundja e gjithë historia është e mbushur me njerëz genial në çdo fush, të cilët shquhen për aftësitë e tyre të lindura dhe nga një edukim jo veçanërisht i shkëlqyer. Dihet se Einsteini shkonte keq në mësime. Kjo është e vërtet jo vetëm për inteligjencën, por për të gjithë larmin e talenteve të tjera brenda shkruar qarkut cerebral, muzik, matematik, gjuh, piktur, e të tjerë. Po e që e dalueshme është se askusht nuk mund të bëj matematik apo muzik, të pikturoj ose edhe të flas, nëse nuk i ka mësuar këto gjëra në mjedisin ku jeton. Mjedisi ka një rol shumë të rëndësishëm, sepse është në gjendje të zhvilloj ose jo, prirjet individuale nga zeroja deri në pafundësi. Dhe këshilla. Nuk dhurohen dhe nuk mbahen në shtëpi lule artificiale. Teksti argumentues. Pojave personale. Elena Lucrezia Peshkopia, nga enciklopedia. Elena Lucrezia Peshkopia është e para grua shqiptare në botë që në vitin 1678 ka arritur të marrë doktoraturën në filozofi. Gjatë shekullit kur jetoi, ajo ishte gruaja më e ditur në Europë. Statuja e Elenës që u gjet në Universitetin e Peshkopia.